vazhdoj në punë si të gjithë. Pra, kjo është rutina e përditshme? Rutina e përditshme, e zakonshme. Si përshkojnë punët këtë ditë? Si... Po mirë, unë jam gjyqtare e Gjykatës Supreme të Kosovës, vazhdoj me punën time, me lëndët e mia, unë jam gjyqtare penaliste, pregaditem për referime të lëndëve, pra kjo është ajo e zakonshme. E zakonshme, ja. Mirë po, me që jemi në këtë periudh qershori, vitin e kaluar këtë ditë nuk është se kanë qenë shumë të zakonshme, apo jo, do t'ja nisim për këtu, duke qenë se ka kaluar një kosh, le themi, një vit dhe gjërat duken më të qeta. Shkarkimi i famshëm nga KQZ-ja, që nuk mund t'i ikish, besoj, apo jo. U tha shumë se ishte i motivuar politikisht. Si e mendon ti tani, kur kanë kaluar një vit të kësaj? Po, tash më ka kalu një vit, edhe unë jam më e qetë, natyrisht, është bërë një buje e madhe, me atë shkarkim, me reagime të shumë, ta diskutime, analizat të lloj-llojshme. Natyrisht që për mu ka qenë një moment shumë i vështirë, nga fakti se nuk kam pritë se pas një pune cila është vlerësuar nga të gjithë dhe është vlerësuar si punë e mirë, aq më tepër që KQZ-ja ka qenë një institucion i cili ka qenë në fokus për një kohë të gjatë, pra e dini se në Kosovë ka qenë një cikël i vazhdueshëm i zgjedhjeve të jashtëzakonshme kryesisht, dhe pasi që ka qenë një punë e mirë, një punë e vlerësuar nga të gjithë, edhe nga institucionet ndërkombëtare, edhe nga ato vendore, nuk ka qenë për mu shumë e këndshme, aq më tepër mënyra se si krejt ajo ka ndodhur. Tash, pas një viti, me gjitha te, kam bet një shije e keqe, dhe ka pas shumë qka aty pas asaj, pas ati shkarkimi, dhe me tonë ka qenë një moment politik në atë kohë, pra në vitin 2021, kur është dashur që të bohën në ndryshime, dhe fatkecësht atë ndryshim unë e kam hetu e para në kurrizin tim, sepse nuk është se unë kom qenë pjesë e politikës, po... Keni qenë pjesë e pavarur e një institucioni, po është të pavarur. Kam qenë pjesë e pavarur, po është një... Thjesht them, jëmë sakrifiku nga ona. Jeni penalizu nga politika. Po, jëmë penalizu pa qenë pjesë e politikës. A keni padur një konfrontim drejt për drejt me zënjën Osmani? Pas kësaj, e jeni takuar diku? Jo, pas njëherë nuk jam taku. Si janë raportet tuaja, nga larkë, le temi? Nuk ka kurfa raporti. Ska si me pas. E kuptoj. Po ashtu, edhe avokati i popullit në atë kohë ka refuzuar ankesën tuaja, apo jo? Ndërkohë që puna në Komisionin e Zgjedhjeve është vlerësuar maksimum, madje Kosova ka patur edhe zgjedhjet më të mira në rajon, ku është marrë shembull se si janë organizuar. Cila ka qenë gjëja më e vështirë gjatë drejtimit të këtij institucioni? Po, ka pas shumë momente të vështira, ka pas momente kur edhe unë vetë kam mendu të lëshoj KQZ-n, ka pas momente... sidomos gjatë zgjedhjeve të jashtëzakonshme, sepse zgjedhjet e jashtëzakonshme parlamentare, se në Kosovë, po më duket asnjëherë nuk janë marrë zgjedhje të rregullta parlamentare, zgjedhjet e jashtëzakonshme janë të tensionume, janë me afate shumë të shkurta, zakonisht janë organizu për 30 ditë, 35 ditë, 37 ditë, pra dhe të gjitha ato operacionet që zakonisht duhen të kryhen për 6 mujë, ne i kemi kry për një periud shumë të shkurt dhe ka qenë shumë e vështirë me gjitha ato me i përmbledhë në një afat aq të shkurt dhe me dalë mirë. Pas të gjithave me dalë mirë, pra ka qenë sfiduse, kanë qenë zgjedhjet e para të cilat janë bajt në veri, në pjesën veriore të Kosovës, ku asë njëherë nuk janë bajt zgjedhje. Ne i kemi organizu në vitin 2013 zgjedhjet lokale të parat, pra që janë organizua tje, ka pas pra shumë momente sfiduse, kanë qenë ato të famshmet, jo logoja, jo do të mbahën zgjedhjet me logo në pjesën e veriut, jo... Pas taj vetë zgjedhjet e fundit kanë qenë ato
ka qenë kulminacioni i sfidave. Konsideroni që keni arritur atë misionin tuaj për atë shkohë sa ishit në krye të këtij institucioni? Po. Apo mendoni që do kishit ende për t'japur? Po, ne unë kam prit që do ta përfundoj mandatin tim të rregullt dhe megjithatë mendoj që e kam arritur misionin tim, sepse mos harani në vitin 2010, kur unë kam marrë drejtimin e KQZ-s, KQZ-ja ka qenë një institucion me shumë kritika, ka qenë institucion jo kredibel në atë kohë, jo shumë i besushëm, qytetarët nuk i kanë besu rezultateve, pra ka pas shumë, ka qenë sfiduse dhe vetë fakti që e ka marrë atë institucion në udhëheqje. Me gjitha te, konsideroj se me punën time, jo vetëm timen, po me gjithë, ka qenë një punë ekipore, kam pas për krahen e madhe edhe të antarve, të gjithë atyune se kanë kalu shumë antarë në për KQZ për ato 11 vite sa kam qenë, e sidomos të stafit të cilët të më kanë përkra vazhdimisht, kemi arrit që Kosova të jetë shembull në organizimin e zgjedhjeve, dhe të miret si model edhe nga KQZ-t e tjera këtu në rajon. Pra, unë mendoj se kam përmbush atë që kam mendu dhe se me gjitha te kam bet një shej në... Pa tider, kam bet një shej një mirë në këtë rast. Kam bet një shej një mirë edhe në historinë e zgjedhjeve të pas luftës në Kosovë. Si të duken zgjedhjet e fundit komunale, ku... Pas shkarkimit, pas taj u emërua dikush tjetër, si të duken këtë zgjedhje? Po, nga prizma e qytetarit të thjesht, them tash, dhe votusit të thjesht, ka ndukë si të gjitha zgjedhjet, jo diçka ndryshe, përveç faktit që nuk kam qenë unë aty, asgjë tjetër nuk ka qenë ndryshe. Pra, e keni lënë mirë. Po, ka qenë mirë edhe... Stafi është i trajnuar, praktikisht është e tashmë është një rutinë edhe kushdo që të është në kryte KQZ-s besoj që zgjedhjet shkojnë mirë. Pa tjetër, dhe e kanë atë imazhin që duhet mbajtur, imazhin që e keni lënë ju. Për ti, kur pak nga kjo atmosfera politike edhe atmosfera e punës, ne kemi disa fotografi të cilet përshfaqen në ekran, të cilat do t'i komentojmë, përsëri na përfshihet politika, sepse i shohim disa figura aty, por do t'i komentojmë disa prej tyre. Është e pashmangshme në këtë rast. Dalemi te kjo fotografia, ku kemi këtu një atmosferë familjare. Po shkëputemi nga politika me familjen, po kalojmë. Një foto nëse mundet të vendosim tek ekrani përballë që ta shikojmë më mirë. Besoj këtu është një natë vit i ri, gjithë familja bashkë, apo jo? Nëse mund ta shohim. Po, unë po e shoh mirë, po mendoj se e di për cilën foto. Se zgaboj është jeni me bashortin dhe miq të juaj. Po, jemi me miq, po janë shoqet e mia të shkollës. Nga shkolla fillore dhe shkolla e mesme, kemi rujt shoqnin dhe kjo ka qenë një vit i ri, nuk e di cili tash, po më duket se para 3-4 viteve kështu diçka, në Brezovicë jemi mbledhur, zakonisht mbledhemi, fatbarsisht edhe burat ton ju shkon muhabeti, si them, neve na lidh një shoqëri tashmë 50 vjeqare, jemi që nga miria pra shoqe dhe e kemi vazhdu këtë shoqëri, ka qenë një natë e këndshme edhe gjithmonë dihe mirë në praninë e miqve të fëmirisë. Në krah e keni bashortin, zotin Agroni, cili në fakt ka qenë zërë krahu juaj gjatë edhe në momente sfida që i lartë përmendëm, apo ju, ka qenë një person që vazhdimisht ju ka shtyrë. Jeni takuar me të në Prishtinë gjatë studimeve, në që t'gavoj. Në Prishtinë jemi takuar, ajo është edhe tash këtu. Edhe tash është këtu me një. Po, jemi takuar në Prishtinë jo gjatë studimeve, kështu rasisht me një shoqëri dhe ashtu ka vazhdu. Si është raporti juaj? Besoj mirë, derisa ka zgjatur deri tash. Mirë, po ne tash... Që është zonja Daka jashtë kësa në këtë jetën bashkëshortore. Po ne tash më jemi bashkëshort 37 vite, kemi hyjë në vitin e 38, dhe shpresoj që të arim edhe
40 vjetorin. Mirë, natyrisht që të gjitha martesat kanë sfidat e tyre, i kanë të porzët e nalëzët, mirë po ne kemi kalu një jetë të mirë, jemi prinder të tre djemve, jemi gjyshër të një nipi, besoj që shpejt do të bëjmë gjyshër edhe të ndonjë mbese, sepse presim ashtu një mbese. Ka qenë jetë e mirë, jetë bashkëshortore, normale. Kush ka qenë më romantikum të mes, në mesin të uaj? Besoj që unë pak më romantike. Ah, okej. Edhe pse nuk dukem shumë romantike, po... Ndoshta edhe profesioni, profesioni më ka bërë. Patyshim, si gjykatëse një jeni si gjykatëse e rrep. Po në shtëpi jeni nën bashkëshortë e rrep? Po. Po. Gjithmonë kam qenë ashtu pak më e vështirë. Ta ka imponuar edhe detyra apo se profesioni të cilin e ke patur? Po, unë prej moshës 24 vjeçare jam gjyqtare. Në fakt 25 vjeqare, jam gjyqtare edhe natyrisht që ai petku i gjyqtarit pak t'jep një dozë ashtu të seriozitetit edhe të them duhesh me qenë pak, mu duk pak ma i vështirë, pak ma i... A ka patur zënja Daka në një moment kur keni dalë në mbrëmje dhe jeni argëtuar, keni lënë gjitha halët edhe je kështu njëri që delë në përparti edhe që... Po, kam shumë qef me dalë, me shetit, me mbëndajt, me miqët tonë, me pi edhe ndë një godë vena, po me këndu edhe si të gjithë njerës... Ja të të këngë zënja Daka? Jo, shumë. Po me ndëgju, kam shumë dëshirë. Me ndëgju, okej, edhe e shion pasat pjesën tjetër. E shioj shumë. Shkojmë me foton tjetër, shikojmë se qëfar kemi. Në dalë në ekran, ju lutën nëse mundet në të dyja ekranet, që t'i shofim sa më pasër. Një tjetër fotografi se ne e kemi këtu të ekranin mbrapa, por derisat në dalë, edhe këtu. Në atë sa pa më kështu nga rrjetet sociale, nuk është se je shumë aktive, je më e rezervuar nga këtë pjesë? Nuk kam Facebook. Nuk keni fare? E kam pas një periudhë Facebook-un, po më ndej kur fillon zgjedhjet, ishte bukur shumë sfidu se kishte komente të jashtëzakonshme dhe vendosa dhe mbylla dhe më asnjëherë nuk jam kthy. Nuk jeni kthyer atje. Kemi këtë qëndrimin ikonik që gjithmonë e keni patur, domethënë. Ajo është ai qëndrimi që e kam pas edhe në sallë të gjykimit, zakonisht, po. Gjithmonë, qoftë se çon veten atëherë. Atëherë gjërat nuk janë mirë. Edhe në shtëpi. E din që më mirë ti zbatojnë ato rregulla që duhet. Po, kjo është ai qëndrimi i famshëm cilin e marr kur jam ashtu pak. Kur duhet ta dish njerëzit që trajtohen, ka patur presione nga politika, nga të dyja palët. Gjatë kësaj periudhe? Me të thonë të drejtën, derin vitin 2021 nuk kom pas asë një presion. Nuk e pa? Jo, ndoj presion. Asë njëherë nuk jam thirë në telefon nga liderët politikë të atëhershëm, apo cilë do të që kanë qenë se gjatë atyre 11 viteve, unë me sa e di, i kam dru 5 president, shumë e shumë kryeministra tjerë, mirë po, asë njëherë nuk jam thirë në telefon, asë njëherë në asë kush nuk më ka bo me gishtë dhe nuk më ka kërku ndë një favor, apo ndë një, nuk më ka dhe ndë një detyrë, shtëpijet, thema shto. Në vitin 2021 ka qenë një presion i jashtëzakonshëm edhe publik, edhe medial, edhe politik, edhe zdiqysh me përshkru, po ka qenë presion i jashtëzakonshëm dhe ajo është vërejt edhe në punën time, edhe kështu në përgjithsi ka qenë një presion i jashtëzakonshëm. A jeni ndjerë keq në atë moment? Shumë keq, jam ndjerë. Ndoshta viti 2021 kisha dashtë mos me harru kur, ka qenë një prej viteve, ndoshta më të këqija në jetën time, për posë ati 99-shit, kur ka qenë lufta, ndoshta ka pas vite më të këqija, kështu në atë kuptimin, ndoshta në qështje tjera, po kështu si... Në atmosferën e punës? Në atmosferën, edhe ashtu si personalitet e kam di vetën shumë keqë,
ka qenë një... Së dhijas vetë si, ta, si me përshkru, po nuk jam ndi mirë. Nuk jam ndi mirë gjatë nuk jam ndi mirë. Kemi edhe një fotografi tjetër me presidentin bashtu, Hashim Thaçi. Një mirënjohje në Mosgabën, një... Jo, është momenti kur unë kam dhënë betimin a, kur për herë të dytë, kur e kam marrë detyrën për herë të dytë, edhe zakonisht kur e merr detyrën, dekretin nga presidenti, e ashtu e kemi bë atë foto, i mbetet si kujtim. Patjetër, është pjesë procedurale. Është pjesë e procedurës, ashtu ka ndodhe dhe me presidentin Sejdiu, kur e ka marrë detyrën për herë të parë, pra presidenti nënshkruan dekretin dhe edhe unë është dashur që ta nënshkruaj betimin, jep betimin edhe pastaj bëhet një foto ceremoniale për po. Mirë, si janë raportet me presidentin Thaçi? Unë? Raportet me presidentin Thaçi? U kanë qenë raporte si me gjithë presidentet, zakonisht e presidentet kam shku shumë shpesh të gjithë, sepse momentin kur janë shpallë zgjedhjet, ne kemi pas takime të rregullta lidhur me situatën, me procedurën e përgatitjes së zgjedhjes, dhe natyrisht gjithmonë janë ftu edhe në konsultime para shpalljes së zgjedhjeve, domethënë është dashur që të konsultohemi lidhur me datën, me afatet, me të gjitha këto, pra ka qenë një raport sikur me të gjithë presidentët. Pra unë nuk jam ftu te presidenti pa ndonjë arsye.